Ja, që u këthujmë prap në vitin e ri, në vitin 2023, misioni par, në kemi pa pe vitit kalum, kësi forë është lota që jam shimi mas një vit, ja si mi pa që një vjet njërin që e ke pa që disa orës, disa dit, u menova gata shme që kanë mërë mja njësë ditarin, tash që s'kom full, moti me në i kanë, tash hajtë ja njësi me Albin Kurtin, se kom përdur me moti emnin e ti, emnin e ti. Para si mja njësë, kjo është një lej interviste që ka donë Albin Kurti për Kosova Press, agjensi serioze lajmeve, edhe pse ajo që më pengoj, nuk është agjensia, se aja punën e vetë ka bo, për përzgjeda që Albin Kurti ja ban një medjet caktume, e këtë taktikë është të përdorë që një kodë gjatë, edhe për me kry obligimin një politikanë një kriministë, me thonë edhe këmë donë intervista, po edhe mos mu përgjizin pyjtjet e duhuna. Po para prakisht, milioni me përsejtë edhe njëherë, ditori Buzhales është pjesë e Gazetës Nacionale. Gazetës Nacionale i ka fillu një loj shpërblyse, së di kanë marrë shpërblimit e tyre një 50 veta, 60, ata që e lexojnë më shumë të aplikacionin e Gazetës Nacionale. Aplikacionin e Gazetës Nacionale mundi me marrë në iOS ose në Android, edhe ata që e ka numër në Valës, kanë mundësi me fitu 1 gigabajt internet. Dhe më thonë, ne dhe i tash i kemi pagu dikon 15.000 megabajt, jo e vërë, megabajt, Pra, se cilin prej tëre që e ka marrë aplikacionin tonë, ja kemi dhonë një gigabajt internet falas në një bashkëpunim me Valën. Ata që janë me IPK-n, ose ata që janë jashtë, në të njëjtën kohë kanë mundësi nëse vazhdojnë me lexu aplikacionin tonë, pra Gazetën Nacionale, mos me lexu në Facebook, mos me lexu në web, po me lexu në aplikacion, mund me marrë shpërblim, shpërblimit janë shumëta, pra sot kemi dhonë kupona në Meridian, në vlerë për 20 euro, kemi dhonë kujtesën, pakot kujtesës ku është komplet futbolli, kemi dhonë edhe shpërblime tjera, është një numër i madh i shpërblimeve, pra rreth 70 veta i kanë marrë shpërblimet edhe këto kena me vazhdu gjatë gjithë muajit edhe gjatë gjithë vitit. Të futmi tash në temë. Pra, siç e thash, kryeministri i Kosovës prej krejt peshkaqenave të studioveve televizive, Leo Adriatiku, kush është tjetër, Ermoli, Kanal 10-shi, ju përmeni ata kush janë një numër i madh të tyre, ka zgjedhur me dhonë një intervistë për Kosova Press, edhe me një djalë që për herë të parë Berat Buzhala pau safe. Kush kisha po? Ato ai mund të kono gazetar, mundet më bëj gazetar i mirë sepse në kushte normale, ai djalë që ka intervistu Kurtin nuk do duhej me pas mundësinë me intervistu kryeministrin, kërkon but nuk ndodh. Pra zakonisht kryeministrat, presidentat e shteteve, nëse jep intervistë në CNN ose nëse jep intervistë në Amerikë Joe Biden, ai ka me dhonë nëse të Jack Tapper, ose të Anderson Cooper, ose jep në kompi në Fuxit, kësajde të gazetarë që janë masë njërë. Veç kryeministri jun, po në izbulon do talin të treja, edhe pyetjet që ja bëjë këtë gazetari që s'pëdu mi ronë qafë, se për një men pëduket si me bulira, se shumë djali rria, pëdin, edhe s'pëdu mi aprej komt që në gjenezën e dëbomit gazetari, po këtë po mi ake, a ju do këtë që pithet Kurti që mi ka në qëtë pyetje, pëdu mi t'i bo, edhe Kurti u doke që pithet i di pyetje t'i këmë po para prakisht, si të qoftë të ndjekëm pjesën e parte kësa interviste, o dhonë me 31 dhe tërë. Më rinë që gjithë që me realizu këtë intervist me agjesin e lajme e Kosova Press. Ju falemderit o juve për mundësin e mirë se erdhët në Kryeministri e mirë se ju gjej në emisionin të uaj. Dishysh zbohat për që kësan, edhe këtë djali, edhe këta të Kosova Pressit të duhet mës me qu këtë djalin, pra që di kënë tjetër, se, ose letëman fjallim Albin Kurti, pra letë të thëtë Kosova Pressit, lema një mikrofon që aty se përdu më dollë mi thonë të sane që i kam, se dyqysh sikleti madhë me po, marrëm këshallë, përbes më konë kryeministri i vene që i kënë fitu 51%. E më ma që që shtu dikan, i këshallë njëja që ma dikan tjetër pak ma serios dhe ma senjër që ka kry intervista, pra që ma Adriatiku na Leonardi, na Ermoli, na Fidoni, na Arbeni, na është një numër i madhë i gazetarve, mundën më së më na për jetë a gjarë na, ka plët gazetar që, hashim thot që jepë kënë intervist jetë a gjarës, pra se ka pos janë ato një YouTube, e pike janë, dhe më thonë të ushty jeta me hashen, jo ku e ke blesa hatin, jo anena, jo kënena, ose shpend Ahmeti mas aferes jatës, pra, veni jun ka boni rrug 22 vjeqare, në fillim jun konë, në moj men 2000-ën, Ibrahim Rugovaj përzjedh ke ka pa gazetart, jo epke, jo bashkë qështu, jo bashkë juniorë, si më thonë i ka posë dhe gazetart tafërt me Ibrahim Rugovën, shkëjshin që aty, po, 1999, 2000-ta, na jena bo 2022-ën, kena kalu një rrug gjatë demokratike,
pluraliste, plot politikan kryeministra kanë shkuar në ardh, kena pas Berem Kosuma, Agim Çeka, Ramush Haradinaj, Isa Mustafa, Abdullah Hoti, më thaj, thash, krejt, pitën, kanë dhonë intervista të gazetarët, të secili gazetar, nuk di një politikan që nuk, ka thonë nuk pjedhon intervist si tina. Kreti kanë dhonë intervist Adriatikut, kreti kanë dhonë intervist Jeta Gjarës, kreti kanë dhonë intervist Leonard Kërqukit, kreti kanë dhonë intervist Remal Pandurit, kreti kanë dhonë intervist Gjemës, kreti kanë dhonë intervist Kushtrim Sadikut. Pra, kjo lukuni politikansh është përballë me këta gazetarë. Përveç Albin Kurtit, i cili po vazhdon mi përzgjedh gazetarët e vet, ose në rastin tjetër, për shkojnë për jep një intervjist, si më thonë, TV Cernagura, sëpse ai nuk i din rrethonat venin tun. E tash, shumë edhe në herësit, pjesë qësaj me këtë djallin? Me rinë që gjithë të që me realizu këtë intervjist me agjësine e lajme me Kosova Press. Ju falemderit o juve për mundësine, mirë se erdhët në Kryeministri, mirë se ju gjej në emisionin tuaj. Dëgjysh vëdo këtë si TV Istogu, ty pos njerës ty nejt me shpata, Miro kryeministrit, edhe pse ma kujtoj pak një vërë interviste e Lus më valshu Josip Broz Tito, kur jefke që i zgatë ke gazetart edhe... Ne bih vasovon priliko mos lovio po funkcijama nego jednostavno druže Tito. Da. Jer povod za ovaj razgovor je vaš jubilarni rođendan i 35. godišnjica vašeg dolaska na čelo partije. Želja nam je da iznesete svoje poglede i razmišljanja o važnim događajima novije istorije za koje je vezan vaš životni i revolucionarni put. Ako ste saglasni, postavio bih vam prvo pitanje. Po, ba në pitjen, pra, për ja ba një hymje gjatë, edhe më në pitjet, nese je i pajtimit, kishëm vazhdu kapak me pytje, ta kishëm po edhe në i pytje, e tash, këtu e në rastet, ku, a di pse, Çe pëse me bëj krasimin? Kur është e gazetari o manë si kletë si politikoni? Këta ma, që të ma këtë tonin? Dhe më thonë, kjo gazetari është shumë a emocionum që reaktivet besimin, Albin Kurtit. Pra, në momentin që ti e përzgjedh gazetarin, në momentin që ti din pytjet, në momentin që ti nuk pret befasi për i gazetarit, ti njëhër që si pozite. Nuk po thamë që Albini ka shku si Tito, po që atje mundet me shku, dhe më thonë, kur te e përzgjedh, te je qështë më ushtra. Se më thonë, a, të banë ma qatë pytje, se i kumpo, para se me mi bëti pytjet. E, kjo, për në men, nuk është asjeshëm, edhe, qa bëdi, nuk na qenë kërkun. Nuk na qenë kërkun, nuk është miras për shtetin, se e këshyra është 25 edhe që t'intervist kam me monitoru, që t'ashtë në editorin e parë, pra për du me bo pjesën e parë të kësaj editorit tem, për du me akushtu qësaj interviste, ishte një intervist 25-26 minuta, tash, kërëm i po dhe pjesë tjera, disa pjesë për pjesë tjera që i kom përzgjellë, në pamundësi me pas Albin Kurtin, unë jo se jo, po asa ta që janë të mënu, si me thonë nërmali, bënë sëndajë, sa për mundet, a e qëtë 90% Albinin, vërstirë sa ka nevoj, ose, po dhe Adriatiku nuk është aq agresiv. Kritikë është, po asë aty në nuk i shkon, le më për i vjen Berat Buzhales, qka pa tjetë në këtë intervjist festive, e për gjumë shme, që është rikëshë, në me a kryhet në herë që i ke intervjist, dhe ke mjë këpu të gjumi, u dëkshin, dy të dëkshin kësis që se prejse nësë 12 vëtë nota, se me të rëtën edhe tërë, dëna me flajt, e këshin qasi atitude paten edhe Albini edhe gazetari. Tash, një sen që ke interesant, pa tjetër barikadat, se i gjithë dhe tërë në kalej me barikada, me konflikt me Serb, me Pantiqin, me ALSHP, kësë ALSHP, u kryu një farë përshtypje që ose këta tafërt me qeverinë dhe qeveria, që këta fitun betejën veri, realisht ulshu Pantiqi, mani u hekën barikadat, po që ka kemë rëndësi o konë, një komunikat e Quintit, e cila ka thonë që qeveria është pajtu, ose paka shumë në këtë frim, që nuk do të ketë arrestime në veri. Tash, kërë pytu këtë gazetari Albinin, tha,
a keni lëshu, a keni dhonë garancione që s'keni me kryu arrestime, edhe për shkak se u heken barikadat, u liru pantiqi, kjo tha, jo, që farë, s'vin shprej, tha se s'ka lista, nina. E këna thonë edhe ma herët, armiku kryesori kësaj qeverie, edhe këtë njerëzve, me që nuk përbalën me ne, jenë intervistat e ma hershme me të ne. Pra, këta ishin konë fantastik, me konë që YouTube edhe Facebook e ka memorien një orë. Si, no, si t'jepet intervista, është lyvjet, sigur kësi në snapa, që ka janë, ato që është lyvjen si të shijet, shkona, ja, edhe u kryt. Pra, këta onë ratën e bota ideale, utopike, si mas kësaj klasë e qeverisi, është konë me snap, mi dhonë intervistat, si të kryet, ja, së këmë thonë, kush këtë thonë, që është e me shëfqetin, si di artë, unë këmë thonë, ti këtë thonë, edhe ma nej, ishë kryt që ke marë bunë, ja, së këmë thonë, për që që thotë Albini, edhe ma nej, e përbollëm pak me një gënjeshtër, pak ma herë që ka dhonë njëri dytë me dëndosje, kryetari kuvendit, Glauko Njufsa. Të ndjekom me... Jam përmend disa garanci, a këni dhe në zotri kur të ju garancin të dërkomtarve për pranimin e kërkesat serbe? E vetëmja garanci që kemi dhenë ne, është ajo që tashme e ka thënë Ministri i Punëve të Brendshme, zotri Gjera Sveçla, se Qeveria Republikës Kosovës, Ministria e Punëve të Brendshme, Policia e Kosovës nuk posedon lista për arrestime. Ne nuk kemi lista të njerëzve që ndjekim apo ndjekim. Nuk kemë. E njëtë. Mos të mështinim ja u këthy dhe njëherë. Pra kjo për thëtë, që shka thonë edhe i modhi Gjelal Sveçla, nësë kena lista për arrestime. Jo para 10 vjetë, para një 2-3 muje, mas larkëti, Glauko Njufsa, kryetari kuvendit, një i dytë e vetë vendusis, thëtë edhe me një form ka pak taktrimi, që shdenë Glauke me fujtë, ja kena dërzu listat ati që pëtë mu për prokuror, lëshoma Glaukën, tek. Kam informata të sakta, që njeriu kryesor i sistemit të drejtësisë, njeriu kryesor, prej muajit shtator të vitit kaluar, e ka dosjen e plot të bandave kriminale të veri. Asnjë veprim heq. Lili. Asnjë veprim, asnjë milimetër heq. Njeriu kryesor, kush është njeriu? Njeriu kryesor i drejtësisë. Kur u dhe e krye prokurorit të qaj që pëdën më e konë kryet të drejtësis. A kuj që pëdën më konë kryet? Dhe rej shtatorit pra, vitit kaluar, dëgjë, një vit e 3 muaj, 15 muaj, e konë tavolin, dosjen voluminoze, dosjen emra voluminoze, me mbi emra. Me krejt emrat, me krejt fotografit, me krejt incizimet, me krejt incizimet, e personave të cilët janë kryesortit, të cilët e bëjnë organizimin e krimit në pjesën e veriut Kosovës. Okej, okay. Pra, me kryesortit, jo kryesort, se kryesort pak ma butë për duket, kryesortit e ka me emna, me mbi emna, me fotografi, aj që pëtë mu bo, e ka në tavelin, një dosje, qështu, ha që të malbinin të ashtapatat? Jam përmend disa garanci, a këni dhe në zotri kur të ju garancin të dërkomtarve për pranimin e kërkesat serbe? E vetëmja garanci që kemi dhe ne, është ajo që tashme e ka thënë Ministri i Punëve të Brendshme, zotri Gjera Sveçla, se Qeveria Republikës Kosovës, Ministria e Punëve të Brendshme, Policia e Kosovës nuk posedon lista për arrestime. Ne nuk kemi lista të njerëzve që ndjekim apo ndjekim. Me ta mshelë që të emisionin, mi thonë, ka për këtë emision, që u këtë dush. Kush ka thonë? Ja, në s'kam thonë. Aja tje aktrojke si aktori Hollywoodit, se halos e kishë morvesh që ka bëhë në Dragutan, me emna me mbi emna, me fotografi, dusjen e pljut, krysortit, i ka, kjo kënëna, kush ka thonë? Në s'kam thonë? Gjelalis ka thonë? Që kja që të, që apo e shuhëm, unë këtu i besoj, në fakt, të dytë për rajnë, këtu, se nuk mundë të vëdhon njeri në mes të rëdëve, kur nuk mundë të vëdhon që njën e ka mirë e tjetëri për rajnë, këtu dytë për rajnë, ky për rajnë që s'ka, ky për rajnë që ja kanë dërzu krejt, që ashtu grafikisht, nasi shqiptar, në kufë shqiptar, që ata që i kanë dërzu listat, ty ben, nuk ti kanë që ashtu që shqiptat kë. Kjo bëj kë për populizëm, që që shokon puna? Do me thonë, puna okon kështë. Ka dorë Glauku, ka thonë, pësi fita e në dopejna për ta godosim krye prokurorin. Se Gjelali ka thonë i kanë dësene. Ty i bëti Gjelali në i sen. Aja foto e Gjelalit, manet e ura, që aja është e pike, që i ngrej pantullat kështë. Njuk.
E tash, Glauku ka thonë, pedone që t'intervist për ta call dhe opinionin, dhe për thonë, kena lista me emna, me emna, me video fotografike, bla bla bla. E ka thonë, që shdoj ga, e ka votu votën, e kanë po serb në veri, e ka po vuqi, që ka thonë, që pas një bo lista ju, ti kanë morë, këtë që t'intervist Glaukut. Veç për mdoku që pesho që u shpërndona për këtë ambasadat. Edhe mane, ata ti kanë qitë barikadat. Edhe kanë thonë që tu, ju shtek që na heni ju neve skeni, edhe e kanë thirë kryeministrin huveniri me këta shok tirë që janë ja 5 veta aty, që njihen me emnin Quinti, edhe i kanë thonë të djalosh, që ke intervista që e ka thonë Glauku të Ermoli, që po thotë këna mjë arrestu këta kryesurtit, që ke intervist, nëse nuk e demantën t'i vetën, më thonë skena lista, që të barikoda nuk hiken. Pro, këta munën mas më thonë intervista të une, të këta shok tirë që i përmena, Glauku ka thonë, qa, përshë, vi që ka thonë t'i një gazetar, ongul. Ti shkon që këtë zava prej, se t'kish fulë, që t'i klaj, kështë thonë notën e mirë, këshin prit ditën e ri, tash, e vetë mja furën për mi kopë në genjesht tërtë, t'ja bëjë së kërkë kërësurtit, në genjesht tërtë mi kopë këta, është qështu me qitë, që ka thonë kë, edhe me thonë, falim e njoni tjetër, në vlo, a keni lista, s'keni lista. Kanë lista. Unë e besoj që ka lista se Radoj Qiqit dikun me një lista është. Ty ben edhe ata shokte Radoj Qiqit e Veselinovicit, policia dhona ka. Pro Glauku dhe i dikun një fardore ka pas drejt, po jo qaq grafikisht që shka thonë, e tash Albini dul tha për me la vetën, tha, ja s'kena lista, s'kena lëshu për heq, veç ata tha, qështë dhe ike, veti qiten, veti hjeken, zdi që ka bënen, që kjo ke pjesa por intervistës, një sen tjetër që ke interesant është, përveç kësaj, i relaksum, kuptohet, i relaksum dejnë monotoni, qështë to, folke edhe për barikoda, të kështë bosë një varkarike që luhatë, qështë, edhe i good vent, që ke shkuën e vaktin e dujas me fiqiru pak, si më dhonë, këto barikoda, mbase, ma shumë se zahënë që në si pit. Shumë pak si të vjesën e barikoda, ta kështë që shbëfur? Këto barikoda, nuk kanë qenë aqë shumë barikoda kundër qeveris, sa për bindjen time kanë qenë barikoda kundër pluralizmit politik në komunitetin sërbë në Kosovë. Kanë qenë barikada kundër Nena Drashiqit dhe Drada Trajkovicit, në basë dhe më shumë se sa barikada kundër Albin Kurtit. Ta është me fasësht, Drada Trajkovicit u po për Albinin është një vedë, po ta është kumicit këtë qëto vedë, se së po më një nëzirë njërë, arkiva Ocean, është Drada Trajkovicit në vitin 2013, në është ta qëtërë këmë konë edhe unë deputet, kjo është deputet i Kosovës, se i shkon Rata Trajkovicit, diçka mi fol, e kësë që akryt heq. Që është shkrujnë? Aja, diçka i fol, liburni që aty, liburni erun, ka pak Albinin, mas mirëfu Albinit, edhe aja diçka, kur si akthe kryt heq kjo, e prejk diçka që shtu në shpinë Albinin, edhe e spi atyhet, e tash, këto barikoda, në base, më shumë se sa kunder qeverisë dhe kunder Albinit, se kjo e ka identifiku Kosovën me Albinin. Në base, dhe me pol zërë, për në base, le të themi, ma shumë se sa kundër meje, kundër personës në fjallë, janë kundër Nena Drashiqit edhe Rada Trajkovicit. Nena Drashiqit, që tash kjo po dënë me, se përmes Nena Drashiqit po dënë me rritë vetën, Nena Drashiqit u konë Ministri i Hoshës. Djali mirë, ty bëjnë gjë, e kum gjohë për para, për në atë kohë kërkum nejtë, në me tona kanë akuzunive që përrinë me Serbë, e tash këta e në bo me Serbë, tash pëdojnë, e Rada Trajkovicit, tash nuk i kanë full. Pra, qa që pëdën peko një varë deshire me deformu gjdo gjohë që ka ndodhë që atë ditë në veri, sa që pëllip interpretime gati filozofike mbi barikadën. Bile e pat një piesë aty, për nuk e prejva që të farë pjesën, tha këtu barikada nuk janë si kur barikada të Francës, studentave, diçka ku ishin 1960-ën, edhe në gjdo gjodë e kemë full, përveç faktit që ty, Albin Kurti, ta kanë bloku sovranitetin, që është këshin me thonë këta sanë lepistët e ti shtërirje në sovranitetit në pjesën veriore të Kosovës, e kjo thejke, këtu barikada, kjo gazetarë nga i kemi një farë
dhe mendje religjioze, ish ngri, frymëzmerke, dhe me o ka ful meqëm stash se o ka ful ka dole. Ishin qetsu, kamermonat pëmdu këtë si në kona të hyqve që kanë lonë kamerat, kanë dole t'inqizon qëtu se për të mu bo nome. Gazetari ish ngri, kë ish fut në ato meditimet e veta, ma shumë si meditim se za se përgjigjin pytje. Këto barikada, në base, ma shumë se sa kunder Albin Kurtit, janë kunder Nenad Rashiqit dhe Rada Trekovicit. Shkoj edhe kjo, qala tjetër gjatë asoj interviste, se i kom do qështu, te lirimi pantiqit. Tash, e kemi po nërvozën e Albin Kurtit qatë ditë kërë liru pantiqit. Tha, që ka pason ta jam kërështar me ditë qush u liru edhe kush është qaj, mos po vetë kush është qaj. Se herë në parë vetë e tha, ma du me ditë kush është qaj gjyqtarën, qaj prokuror, që e kanë liru, se nuk du tjetër, mas Albinit shkoj vjusa në Rubikon të Adriatiku, e uli pak tunin, nuk lypi ma emna, ambi emna, tha, du të me këqyrë pak, e tash kjo sëtë tha, sëtë, me të rëtën itin, natën e vitit të im, mi qeli sëjtë, u knatë qa kërë poshë, tha, si kardiokirurg folke, si ky bajraktari, ish dalë aty folke për gjendjen për stendat e ti, lëshama vaksat e fjesën e vantiqit? Apo amnistuan serbët ose kriminalet serbë në veri dhe i kishë ca polemika edhe me sistemin e drejtësisë sa i përket lirimit të masës së sigurisë dhe të pandejrit pandeq? Unë jam brengosur shumë për gjendjen shëndesore të paraburgosurit pandeq, një gjë me që një morë personalisht. Dhe me thonë, jëmë brengosur shumë, shumë, është këgja shkallë në alë të brengusjes, se më thonë, nuk jëmë brengus heq, jëmë brengus pak, jëmë brengus, adhe jëmë brengus shumë, këku ka konë brengus shumë për pantiqin, vazhdo? Sidomos, kur mora vesh që ndodhët në grevurie, ndërko që është në moshën 5-6 vjeqare dhe ka probleme me zemër, me qënë se kishtë edhe stenda në zemër, dhe unë e kam menduar që prokurori dhe gjykatësi i procedurës paraprake do të mund të dërgojnë në spital diku. Këtë e kam menduar. Mirë po me qenë se ishte i akuzuar për terorizëm, nuk e kam menduar që do të mund të dërgojnë në arrest shtëpiak. Po, ajo është një dimenzion i veçant e i pavarur për i qeverisë në shtetin tonë Republikën e Kosovës. I lavdur, si punë si pilatë, kërë kanë vetë, kanë pëdën i akristin e barabën, ata kanë thonë, masat, hera parë që u vëtu, by the way, vëta parë, demokracia ka linë që aty ku i kanë vetë punë si në pilati, kanë thonë, a pëdën Krishtin, a pëdën Barabën, publik ka thonë, me vëtë lirë, pëdën a melëshu Barabën, mëtë në këtë tjetërën, ka marë i kalla durë qështu si Albini, tha, me gjitha ta, tha, kësë sistemi pavarër, tha, na, e respektojmë, ku me të kurrej është tja kryministë, dhe ke, jam kurështar me ditë kush janë qëta njerëz, etash, pekosit taktik të mirë, për mi ikë përgjigjës, veç kur pëtihin një gjere gjatë, ka po stenda, tha, në moshën 5-6 vjeqare, dhe më thonë, ja kish mojt me në moshën, ja kish mojt me në stendat, veç e staj ka pi ka 7 kafe në ditë, nuk të bojnë mirë, e patë disponim me folë për aspektin mjekësor të zotit Pantiq, amo jo për zotin Pantiq, thurë që na këtojna, tha, prej që a tha mos pequnë në spital, dikon, po, në fund, tha, vendosin me qua nena, dhe, kur gjo, tha, në regull, jena, vetë heken, vetë i gjithën barikadat. Qka kena tjetër, po, është dhe një, pastaj e pat të sovraniteti. A pyte të shkru me atë, e gazetari, tha, apo shtrije sovraniteti në veri, qysh për ka që talent, ma nëna, për mësë më përgjishë në pytje, veç kur për të hen një 20 vjetë mrapa, a i të shama pak që të pytje në sovranitetet? Si përgjishë një kritikave, kërës është që të fondë se institucionit të Kosovës po humbi sovranitetet, nalë më vishë pak? Nëse prezidentin... E bukër kërë shumë, si përgjishë një kritikave, dhe me tonë kjo gazetari, në vend që mja bo vetë kritikën, përgjishë një si përgjishë një do kritikave, së në jo përbes, po bojnë do kritika që anena, si përgjishë një kritikave të aty në gazetarëve të këqi, që po i bojnë përshtrirë në sovranitetit. A kjo gazetari, kjo në vend që mi dojnë qërë të shëqë, ke deklaru qështu, e ju mu më shef, mas pytjeve, kështu që ti e djo liri, mas shko më kështu me po pytje, po ti përgatitu vetë, edhe thuj, ke thonë, në 2019, në 2020, në 2021, ke thonë qështu,
E jo më shku aty me thonë si përgjithni kritikas, di gazetari, nuk jetë qytetari pavarur që ke shku që aty ke qalu në takim me Albin Kurtin. Hajt, vazhdo. Presidenti Vučić po merë vendime për veriu nga Rashka. Kjo nuk është azëre. Ne e dim që lista sërbe regullisht gjatë këtyre 10 viteve gati prej se ekziston, vazhdimisht ka shkuar në Rashk për koordinime politike atje. Jo e dini që edhe një koalicion qeverisës që është bërë në shtatorin e vitit 2017, edhe më herët që është bërë në dhjetorin e vitit 2014, vazhdimisht kanë shkuar në Rashk. Edhe janë konsultuar atje, para se të votojnë për qeverinë në Prishtinë. Tash kemi një qeveri të Republikës që nuk varet nga votët e tyre, dhe unë besoj që nervozë dhe paniku në Beogradi është pikrisht kjo. Por tash doli në sipërfaqe ajo që më herët nuk ka pasur nevojë as të dalë në sipërfaqe. Që ta shme thonë? Dhe tash tha, s'ka pas nevoj me dalë si përfaqe, tash tha, nuk pat nevoj me dalë si përfaqe, dulë si përfaqe. Dhe më thonë, kjo përthot, gjithë ka ndodhë që shtë, që dhe vjetë ka ndodhë që shtë, ta kjo dijet, tha, ndodhë ja petë që shtë, që shka ndodhë që dhe vjetë, tha, veç që tash dulë si përfaqe, se qeveria jame nuk varë për listës serbe, e për para, tha, s'ka po në shumë dhe herë, e që pjesën e fundit, një 15 sekundet e fundit. Vazhdimisht kanë shkuar në Rashk, edhe janë konsultuar atje, para se të votojnë për qeverinë në Prishtinë. Tash kemi një qeveri të Republikës që nuk varet nga votët e tyre, dhe unë besoj që nervozë dhe paniku në Beogradi është pikrisht kjo. Ato dridh janë. Por tash doli në sipërfaqe, ajo që më herët nuk ka pasur nevojë as të dalë në sipërfaqe. Tash dolin si përfaqe, ajo që ma herët s'ka pas nevoj as të dalin si përfaqe. Dhe më thonë, ky qka për dhe më thonë që të është, për para s'ka pas nevoj as mu bo që ka që publike që përbërzijet Beogradi, e tash u bo publike që përbërzijet Beogradi, e mirë që ka nën kuptën kjo që dhejna, kena mu që një urë ma herët a një urë ma vënë, që ka nën kuptën që kjo konkretisht për sovranitetin e veriut. Ky po fol sikur më kanë distancuar prej ngjarjeve. Pra si analist, te në presing aty, ty folë dhe ty thonë, qështu qështu, a pinal, as pinal, që kjo është pytja, e jo më na informu neve për rrethonat edhe raportet tona me Beogradin, edhe qësh o konë para 10 vjetë edhe qësh është tash. Pra, suma sumarum, që apë thotë kjo është, tash dulë në si përfaqe, për para s'ka dalë në si përfaqe. Zëtë në urtane. E fundit, por jo për nga rëndësia, te pjesa e njohjeve. Si Center Hex ta është një nomi njohjeve, po ato në pjesën e dytë të misionit, e ajo që ka e veti ky gazetari, kritikët thujnë, se jo ky, ata tjertë për thujnë, që nuk ka njohje edhe është bloku procesi njohjeve, edhe ky tha, hajtë në gujmë që ata më nejpi komentujmë. Edhe ky vetë shkoj pa njohje të reja edhe pa antarësim në organizatën ndërkombëtare. Nuk jenë të kollajshme njohjet e reja, kur kemi trashëguar marrëveshje të vjetra në kuadër të një dialogu i cili nuk ka qenë i sinqertë e serioz me marrëveshje të cilat përgjithsisht nuk janë zbatuar për shkak të Serbisë, por këto vendet mosnjohse kanë qenë një çik të stepura, duke thënë po e presim rezultatin e dialogut. Pra, nuk është kollaj të sigurohen njohje të reja kur ndodhesh në këtë proces. Andaj kur filloi dialogu politik, sidomos nga viti 2013 dhe këtej, gjithë shka u bësh shumë më e vështirë. Pa jo qëfar kemi ndërmarë ne, është kemi aplikuar për këshillin e Evropës me 12 maj, kemi aplikuar për antarësim në bashkimin e Evropian me 15 detor. Ma bukra tha, këtë venet mos njuhi, tha, kanë qenë një qikë të stepur, apo mdo këtë që peshë Slovakin pak qështu të nejtë pak e stepun. Gënjeshtra, dhe më thonë gjithandej, tha, pe 2013-ës të vendet mos njuhse, kanë qenë pak të stepura. India pak e stepur, të thonë, të presëm dialogun, për rrim pak, ma të stepur, anak një, në? Edhe tha, pe 2013-ës ka qenë vështirë. Oke. Pe 2013-ës, me 16 mars 2013-ën, Kosova njëhet nga Republika Guajana, me 19 maj 2013-ës, Tanzania, me 1 qershor 2013-ës, Jemeni, me 26-6-2013-ën Egjiptin, janë 100 milion banorë gati. Me 29-qershor-2013-ës, Salvadori. Me 24-7-2013-ës, Tajlanda. Shteti ma,
Sokon e stepnin, që atëherë, halo, sokon step, taj londa. Me 25 statur 2.000 metrës, Grenada. Me 25 statur 2.000 metrës, Libia. Me 15 mai 2.000 metrës, Tongo, e pas stepër. Me 11 shkurt 2.000 metrës, Lesoto. Me 2 korrik 2.000 metrës, Republika Togoleze. Me 5 gush 2.000 metrës, Solomon Islands. Me 18.5 2015, Cook Islands. Me 19.5 2015, Antigua and Barbuda. Me 23 qershor 2015, Niue. Me 08.07 2016, Republika Surinamit. Me 12 të parit 2016, Singapore, superfuqi ekonomike Aziz, te i vërëmove, e pas te për. Masnena është Republika e Bangladesh, në pas kanë hub datat, është Republika Bangladeshit, 100 kusur milion, për mduket, e pas te për. Mane është Madagaskari, mane është Barbadosi, edhe i fundit Izraeli, i pas te për. Dhe më thonë, prej kur kë tha, i në konë te për, na, Kosovën e kanë njuftë, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Wow! 21 shtete. E këtë e kanë pak një qik të vështirë për presin dialogën. Izraeli në kanë njoftë, që akonë, 2019, 2020, në shtator 2020, në epicender dialogët, një superfuqi e lindjes mesme, një superfuqi globale. Te i përëndësishme, në kanë njëfë në shpit bardë gjatë dialogut. Ka thirë Donald Trumpi, e ka thirë Bibi Netanyahun, që aty u konë Vučići, që aty u konë Abdullah Huti, edhe ka thonë, a për nxë Republikën e Kosovës, në kanë njëfë sëtë dhe asoj dite, kënë raporte me Izraelin. Prej që këta janë pushtet, jo që nuk në kanë njëfë të kërkush, po për fatin të në të keqë, po ka që njuhje. Mos arrojmë, kër kjo po full, e kena pas, dhe më thonë, 2020 o ka një farë freezing, o ka një periud e ngrirjes, se njuhjeve, Serbia stashja ka qelë grykën që njuhjeve, e kësën rëziku që një non vene kanë që njuhjeve, kësovën, një me vene të vugla, po vene, me që dhe ato kanë ullë se në OKB, edhe ato po mendohet që e kanë që njuhjeve, kësovën, edhe kjo dele thotë, kanë qenë një qikë të stepura, edhe mos prëfë që njuhje, s'paku në ale procesin e që njuhjeve. E jo më dole aty më dërdëllit pa pik lidhje, sa odhë ku të tharbin hund me fakte. Kjo ishte sa i përket temës kryesore, intervista ime e dëshiruar me Albin Kurtin, para me nëtash. Nalu një moment, edhe nga një, edhe thuni, pa, ti shkon beri që aty me qëto letra e me ti hi, edhe thonë, jo kritik të pëthojnë, po na pëthojna, qështu, qështu, qështu. Na ka njofë 20 shtete, Glauku ka thonë qështu, Gjelar Svejsa ka thonë qështu, zgjedhët nuk u majtë në veri, tabelat e kjerën veri janë anena, ka hjesil kja ongër flakaresha për ndërkomtarve, apë të me pranua asociacion, këtë intervjisa o konë qësharake, by the way, po së përmune qëtë njërë këtë intervjisen këtu, po si do qoftë o konë intervjis qësharake, o konë me plët gënjështra, o konë me plët pavërteta, edhe kacaj për këtë soj pjesë, mos arroj edhe njëherë, pro mi falenderu sponsorët e emisionit, pra si më shku të pjesa dytë, fani plët sani interesante, me u pëshur të i kesh me këta njërës, dhe më thonë, blerën paralivën e kena me lëtë në sy, sepse ka apliku për pasaportë Amerikone, e kanë pështet njërin për zidi, s'po ki qarë dhe dhe, se për qef kërkush se merë pasaportë në Amerikës, po qështë është ku për të abin gazepin të ftyra, ma nëna pa tjetër për dhëtë të Amerikës, të Amerikës, që ka qëllu? Sponsorët e misionit janë Kafe Pavin, në me akone, se në blerën paralivë, shota paralivë, Espresso Pavin, e kanë hikë shotën për Big Brother, a? Espresso Pavin, Birra Morea, u kry kampionati botënur, po Birra, në kam e qëto, edhe Pije Frutex, natyrore, Pije Frutex, përveç Pije Frutex është edhe Golden Eagle, Pije Energjike, që thërë një shumëtar, energetike, Pije Energjetike, Pije natyrore, natyrale, natyrale, po dhe natyrore së gale. Pra,
Këta janë tre janë sponsorët e misionit. Mos harrani, shkarkoni aplikacionin nacionales, bani pjesë e lojës për blyse, keni më fitu. Kena marrveshje me një dentist, kena marrveshje me Meridianin, kena marrveshje me Kujtesën, kena marrveshje, i kena një 15 marrveshje 20, është një lojna për fmi, ka plët që si gjana që kena mishke, gjdo dit ka 2 a 3, edhe gjdo javë ka 7 a 8, gjdo muj, e kështu më radhë, ta shkoj me pjesën argëtuese politike, që ka ndonë kolegë tonë, që ka ndonë rjetët sociale, edhe i analizujmë pak prej vendin gjarisë.